Të nderuar të pranishëm, familjarë, miq, shokë, të afërm e dashamirës. Jam thellësisht i prekur nga gjithë vëmendja, përkujdesja dhe dashuria juaj që kam ndjerë për babain tim në këto ditë të vështira për familjen tonë. Ju jam mirënjohës për fjalët e ndjera, mesazhet e panumërta, telefonatat nga të katërt anët e botës në nderim të tij. Në emër të familjes, ju shpreh mirënjohje shqiptarëve kudo ndodhen, në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Malin e Zi dhe diasporë. Familjen time e ka lidhur thellësisht fati me popullin shqiptar dhe ne e kemi ndjerë mbështetjen e njerëzve që e kanë dashur Fatosin dhe familjen tonë shpesh dhe të qartë. Por sot është një ditë ndryshe. Sot Fatos Nano, babai, bashkëshorti, gjyshi, daja, miku, lideri, ikën nga kjo botë, por vetëm fizikisht. Im atë ishte i pari që më foli për demokracinë. I pari që nuk e kishte frikë humbjen, sepse ai ishte një kalorës dhe më dha mësim me forcën e shembullit. Ai më mësoi shumëçka, garën e vërtetë, udhëheqjen si përgjegjësi, ringritjen. Ai ishte njeriu shumëdimensional, që më foli për socialdemokracinë, për ekonominë e tregut, për Shqipërinë europiane, për distancimin nga frika, sepse ai e donte lirinë si frymë, jo si slogan. Ai besoi gjithmonë se politika shkonte përtej luftës personale. Ai ngrinte ura, nuk ndërtonte mure. Ai mbolli ide, kulturë dhe qytetari. Ishte i butë dhe hokatar, tolerant me gjithkënd që mendonte ndryshe, brilant në argument, i ashpër dhe i drejtë kur kërkohej vendim dhe kurajo. Sot i them lamtumirë tim eti dhe faleminderit për trashëgiminë e vyer që na la. Faleminderit kampion. Për guximin, për kulturën, për qytetarinë, për batutat, për kokëfortësinë dhe për zemrën. Për lirinë që na mësove ta mbrojmë, brenda dhe jashtë vetes. Ne do të të kujtojmë si baba, si shok, Si burrë i rrallë shteti që vuri atdheun përpara vetvetes. Faleminderit. Ftoj për fjalën e rastit zonjën Xhoana Nano. Të dashur miq e dashamirës, i nderuar zoti kryeministër, dita e sotme Është për mua dita më e errët dhe e trishtuar e jetës. Po ndahem me njeriun me të cilin kalova një çerek shekulli jetë dhe me të cilin më lidhën, përveç dashurisë, shumë e shumë ëndrra, shpresa e zhgënjime të përbashkëta. Sot është një nga ato ditë që unë nuk do të dëshiroja ta jetoja kurrë. E tillë është kjo ditë edhe për fëmijët tanë, Sokolin, Etën dhe Klajdin. Këtu e një çerek shekulli më parë, unë një vajzë fare e re, me intuitën e moshës së pafajshme, Rashë në dashuri me Fatosin. Atëherë sigurisht nuk e kupsoj, nuk e kuptoja pse. Por tani e di. Kisha rënë në dashuri jo thjesht me Fatosin si person, por shumë më shumë se kaq. Kisha rënë në dashuri njëkohësisht edhe me vizionin e një Shqipërie ndryshe. komplet tjetër nga ajo që jetonim asokohe. Të një Shqipërie që përherë e më shumë lipsej të largohej me urgjencë nga tradita e saj shekullore e barbarisë, hakmarrjeve, ligësive, primitivizmit dhe të fitonte një kurs tjetër, civil, modern dhe europian. Dhe të gjitha këto do t'i gjeja tek Fatosi. Gjë që më lejoni ta përsëris. Nuk e pata menduar me kaq qartësi atëherë. Me kalimin e kohës, ditë pas dite, unë pata fatin të zbuloja tek Fatosi vlera dhe cilësi që nuk janë aq të shpeshta në jetën tonë, aq më pak në jetën publike dhe politike. Për këtë arsye, e ndjej për detyrë publike dhe morale që disa cilësi të tijat, të cilat me mirënjohje të thellë ua them, besoj se i njohim të gjithë, por mbase, kur vjen një moment si ky, ia vlen të përmblidhen. Sepse Fatosi ishte shumë më tepër sesa një figurë publike. Shumë më tepër nga ato që janë thënë dhe do të thuhen në histori edhe nëpër media. Fatosi ishte i vërtetë. Ai nuk dinte dhe nuk donte asnjëherë të shtirej. Ai nuk merrte poza. E urrente populizmin. Ai bënte atë që besonte dhe besonte tek ajo që bënte. Sepse ai besonte me shpirt në vlerat europiane. Fatosi ishte neveritës ndaj banalitetit, servilizmit dhe paaftësisë. Siç e ka thënë vetë, ai eci mes baltës së politikës pa u bërë pis prej saj. Fatosi nuk ishte një njeri i zakonshëm. Ai nuk bënte asgjë përgjysmë. As punën, as miqësinë, as dashurinë. Ai kishte një zemër të madhe. Një zemër që dinte të falte, të mirëkuptonte dhe të donte me gjithë qenien e tij. Hakmarrja ishte një cilësi të cilën ai jo vetëm nuk e kishte, por nuk pranonte ta njihte. Më së miri, këtë e dëshmoi në periudhën kur e drejtoi qeverinë menjëherë pas burgimit të padrejtë, kur vendi ishte në prag të përplasjes më të madhe civile. Ishte sjellja e tij që rindërtoi atë që edhe pse nuk duket, është thelbi i jetës së një vendi, paqja sociale. Në emër të saj, Fatosi solli një frymë të re, që e konsideronte jetën politike jo si përplasje, por si garë dhe konkurrencë, përplasje alternativash dhe jo luftë, por si marrëveshje dhe kompromis. Ishte i drejtpërdrejtë. Ndonjëherë kokëfortë dhe i vështirë, por gjithnjë i ndershëm me veten dhe të tjerët. Ai e donte këtë vend me gjithë shpirt. Dhe pavarësisht çmimit të lartë personal që iu desh të paguajë, nuk hoqi kurrë dorë nga përpjekja për ta parë Shqipërinë më të drejtë, më të begatë, më demokratike dhe mbi të gjitha, më njerëzore. Të tillë e paraqiti ai Shqipërinë edhe në takimet ndërkombëtare me burrat e shteteve, nga Uashingtoni në Bruksel, Paris, Londër, Athinë, Stamboll e gjetkë, në takimet ku tingëlloi veç të tjerave edhe elokuenca e tij e njohur. Për të gjitha këto sot, mes dhimbjes së thellë, Kam një ndjenjë edhe më të lartë mirënjohjeje. Mirënjohje që pata fatin ta njihja. Mirënjohje që pata fatin të ecja krah krah tij. Të qeshnim dhe të vuanim bashkë. Të jetonim. Dua t'i them edhe një herë publikisht, faleminderit Fatos. Faleminderit që më deshe dhe që më dhe mundësinë të të dua. Faleminderit që ishe ky që ishe. Faleminderit që e dhe veten tënde, të gjithën, pa kursim, për mua, për ne, për vendin tonë. Do të mbetesh përherë në kujtesën tonë, jo vetëm si burrë shteti, por mbi të gjitha si njeri, si njeriu ynë. U prehsh në paqen pranë Zotit.